Ne jemi shumë kënaqur me çka ka ndodhur në infrastrukturë sportive në vitin 2025. Është vlera totale e kontraktuar e punëve, projekteve infrastrukturore është mbi 96 milion euro për 1.5 vite projekte, që ka ndodhur vetëm në vitin 2025 pa përfshi projektet që kanë qenë duke u implementu në vitet paraprake. Këto janë totalisht projekte të reja, mbi 35 projekte, mbi 35 punishte të reja, projekte nga, si me thënë, 200.000 euro fusha tenisit në 19 milion euro stadiume. Dhe me thonë është për masa e projekteve që kanë fillu zbatimin brenda vitit 2025. Për fat keq kemi pas në disa raste pengesa, unë nuk do t'i quaja paqëllimshme, sepse s'mund t'jetë e paqëllimshme, të disa komunave në Republikën e Kosovës që nuk e di se për çfarë kalkulime mund ta perceptojmë për si me dimensionin politik e tjera, sepse ka qenë një vit me shumë ngarkesa të debateve politike, të cilat për fat keq në disa raste na janë reflektuar neve në ministri. Po e marr një shembull, cilin deri në këtë moment me Kosova Presin unë jam kujdesur që të mos ta nxjerrim në publik, që të mos i japim në asnjë mënyrë, si me thënë, dimension të përplasjes ndërmjet institucioneve. Kemi stadiumin e Prizrenit, që aplikimi për leje ndërtimore për stadium është bërë me datën 9 korrik. Kontrata për ndërtimin e stadiumit është nënshkruar me 11 shtator. Dhe sot se jemi në vitin 2026, ende nuk e kemi lejen nga komuna Prizren. Kontrata dhe operatori ekonomik presin nga data 12 shtator, dhe me thonë stadiumi Prizrenit ka humbur mbi 3 muaj e gjysëm kohë kur mund të punohej në atë projekt. Kemi pas një bashkëpunim të ngushtë në komunën e Gjilanit, që çdo pengesë objektive në realizimin e stadiumit, në realizimin e projektit stadiumit të eliminohet. Kontrata është nënshkruar në muajin maj. Kontrata ka një afat prej 2 vitesh të përmbylljes, të ekzekutimit të projektit. Deri në përfundim të vitit kaluar, dinamika punimeve ka qenë e kënaqshme dhe nuk është vret asnjë devijim nga kushtet kontraktuale, nga plani dinamik i punimeve. Pra maj dhjetor i vitit kaluar ka qenë periudhë kur në stadium është punu intensivisht. Kontrata në tërësi, sa për këtë aspektit kohori, ka 2 vite, edhe ne deri në këtë moment nuk kemi asnjë indikacion që nuk do të kryhet brenda afatit kontraktual. Pra presim vitin 2027 si vit kur do të zhvillohet ndeshja e parë në stadiumin e Gjilanit. Sa i përket çështjes së lojrave mesdhetare dhe bashkëpunimit ndërinstitucional, ne çuditërisht kemi pas një përvojë jo pozitive të bashkëpunimit me komunën e Prishtinës edhe në sektor tjerë që mbulon ministria. Për fat keq kjo është përcjellë edhe në pjesën e bashkëpunimit në fushën e sportit. Kemi pas një dështim të komunës për të siguruar lokacionin për ngritjen e kompleksit multisportiv në bashkëpunim me Federatën e Basketbollit, që nuk është arrit sigurohet lokacion në vitin 2025 dhe ai investim me siguri do të zhvendoset në ndonjë prej komunave tjera të regionit Prishtinës. Kjo është do ta quaj një dëm ndaj perspektivës zhvillimore të sportit në kryeqytet. Ne nuk kemi leju asnjëherë që këto përplasje të ndikojnë në dinamikën e përgatitjeve të lojrave mesdhetare. E them me përgjithësi që kemi qenë jashtëzakonisht racional që të mos e lejojmë që kjo përqasje të bizotrojë ndaj dinamikës së punëve përgatitore që na presin përpara për lojrat mesdhetare. Në terren do të kemi rikonfigurimin e qendrës së studentëve, që do të shërbejë si fshat olimpik, që do të pranojë akomodimin në një numër të madh të sportistëve dhe të 12 shkollave ose palestrave të shkollave në kryeqytet që shërbejnë si hapësira për stërvitje. Pastaj do të kemi investime shumë planëshe, masive në Pallatin e Rinisë dhe
të kulturës dhe të sportit në kryeqytet. Domethënë tash është nënshkruar kontrata me Bankën Evropiane për Investime për zhvillimin e projektit ideor dhe skematik, i cili do të jetë donacion për shtetin e Kosovës dhe që i paraprim pastaj negocimit të kredisë ndërkombëtare për të siguruar ekzekutimin e një projekti që vlera totale e tij do të jetë ndërmjet 50 dhe 60 milionë euro. Pastaj do të kemi ngritjen e kompleksit pishinave ose qendrës akuatike që quhet, i cili do të jetë projekt nga e para, do të ndërtohet nga fillimi. Tani jemi në fazën e përcaktimit të lokacionit për këtë kompleks masiv. Është interesant që shumë pak shtete kanë këtë lloj të infrastrukturës, sepse edhe është e kushtueshme në realizim, po edhe më e kushtueshme në mirëmbajtje. Pastaj do të kemi edhe ngritjen e kompleksit të qendrës sportive në Bërnicë ose në ndonjë lokacion që do të na propozohet fillimisht, pastaj institucionet marrin vendimet përkatëse. Do të thotë në tërësi do të kemi një vlerë të përafërt prej 253 milionë euro që do të investohet në gjithë ciklin e objekteve komplekse sportive, të cilat i vihen në dispozicion lorave mesatare 2030. Ka 3 asaj përket stadiumit nacional. Është përfshirë në projekt buxhet të vitit 2026 me një vlerë fillestare prej 4 milionë euro, dhe që pastaj vazhdon në vitet në vazhdim, me siguri shkon mbi 20 milion. Besojmë shumë që ky projekt domethënë deri këtë moment është diskutuar vetëm sa i përket vlerësimit nevojave të vendit tonë për një stadium nacional. Ne po investojmë në mbi 20 stadiume në gjithë Kosovën, sipas planit të dakorduar 5 vjeçar për ngritjen e infrastrukturës futbollistike, që përfshin një shifër prej mbi 200 milion euro. Derisa është përfshirë në projekt buxhetin e vitit 2026, ne besojmë që ky vlerësim tashmë i përket të kalumës. Përfundimi është që Kosova ka nevojë për një stadium të ri nacional, i cili është, si më thënë, përjashtim në kuptimin e përmasës edhe të standardeve edhe inxhinierike dhe sportive, është përjashtim nga të gjitha këto stadiume të tjera, por që do të jetë pastaj rezultati rishikimit të projeksionit, ndërtimit të atij stadiumi. Vlera prej 4 milion është e mjaftueshme që të bëhen të gjitha përgatitjet për fillim të ndërtimit të atij stadiumi, dhe të kemi edhe një fillim, po e them, fillestar të punëve në stadium. Ende nuk është i përcaktuar lokacioni. Mbështetja buxhetore për federatat vazhdon duke u rrit vit pas viti. Mbështetja për gjithë komunitetin e sportit edhe për klubet vazhdon të rritet vit pas viti. Raportet flasin që në vitin 2025 komuniteti i sportit ka përfituar vetëm nga ligji për sponsorizime një shumë prej 25 milion eurosh, ndërsa mbështetja e ministrisë, e qeverisë për federatat ka shku afër vlerës prej 15 milion euro këtë vit. Do të thotë një shumë totale prej 40 milion eurosh që flet për një trajtim me prioritet lartë të sportit në listën e prioriteteve të qeverisë dhe të Ministrisë Kulturës. Me federatat ne po synojmë që dalim prej gjendjes së funksionimit fillestar ose të logjikës së mbijetesës në kuptimin kështu të organizimit dhe të funksionimit përditshëm të tyre. Ligji i ri për sport ka sjellë risi në mënyrën se si do të financohen dhe për çka do të financohen federatat, pra ato do të financohen në 3 shtylla. Shtylla e parë është operimi vjetor, e dyta është organizimi i ngjarjeve ndërkombëtare, e treta është adresimi i objektivave specifike shtetërore në fushën e sportit.